Kolegu Vudi Gjymshiti, që e zhvillon aktivitetin e tij gazetaresk në Prishtinë, por gjithashtu edhe në Londër, është me mua për të folur sa i përket situatës në Prishtinë, por edhe çfarë po ndodh me Ukrainën, ku ju keni qenë disa herë për të ndjekur luftimet në front. Sfar, le të ndalemi tek Prishtina, hera e tretë që lista serbe nuk lejohet gatitojë në zgjedhje vendore dhe të përgjithshme. Cila është baza ligjore që arsyeton KQZ-ja për të mos e lejuar të futet në zgjedhje? Për ta qartësuar, nuk është hera e tretë që po ndalohet, është hera e tretë që po përpiqet për me ndalu. Kjo është një përpjekje e partisë në pushtet Lëvizjeve Vendosje për ta larguar atë nga mundësia për të certifikuar për të marrë pjesë në procesin zgjedhor demokratik të Republikës Kosovës, duke qenë se lista serbe në qëllimin e saj politik është për ta vënë Kosovën nën thundrën e Serbisë, edhe ndër të tjera ata kanë qenë përgatitur edhe të organizojnë operacione para ushtarake të tillë si sulmi i Bajës në shtator të vitit 2023. Mirë po, unë kujtoj se Lëvizjeve Vendosje megjithatë duhet ta marrë një hap për ta deklaruar listën serbe si organizatë terroriste, duke qenë se i plotëson të gjitha kushtet për tu deklaruar si e tillë, dhe në këtë mënyrë do të krijojnë pastaj arsye të plot fuqishme ligjore pse lista serbe nuk mund të marrë pjesë në procesin zgjedhor në Republikën e Kosovës. Mirë po, ajo çfarë duket se Lëvizjeve Vendosje si parti në pushtet e ka me shqetësim është që mbase nuk do të ketë bashkëpunim nga ana e prokurorisë, sepse i duhet bashkëpunim prokurorisë që ta bëjë një veprim të tillë, duke qenë se sipas gjetjeve tona hulumtuese. Pse duhet të ketë bashkëpunim prokuroria kur prokuroria akuza, bën hetimet e veta dhe del në përfundim? Dhe është gjykata ajo që e vërteton, nëse po flasim për një organizatë terroriste apo jo. Pse duhet bashkëpunoj prokuroria në këtë lloj rasti, sepse pastaj jemi në sistem diktatorial. Edhe këtu bashkëpunonte prokuroria në kohën e Enverit dhe të shpallte armik të popullit. Pse duhet bashkëpunoj prokuroria? Është çështje e prokurorisë që ti mbledh gjitha faktet për të arsyetuar një vendim politik të qeverisë së Republikës Kosovës. Dhe në mënyrë që kjo të funksionojë, prokuroria duhet të jetë udhëhequr nga prokurorë të pakomprometuar, të cilët e kanë në mendje dhe në mision për ta mbrojtur integritetin e Republikës Kosovës dhe për ta mbrojtur Republikën e Kosovës nga çdo agresion i mundshëm i jashtëm apo i brendshëm. Fatkeqësisht në sahat e gjetjeve tona hulumtuese të këtij viti ne kemi gjetur se prokurori është i komprometuar nga elementet të shtetit serb. Prandaj ka qenë edhe rasti ku prokuroria ka tërhequr fletarrestin përkohësisht Milan Radojqić, që ka qenë një prej krerëve kryesorë që ka udhëhequr formacione para ushtarake serbe një përpjekje për të aneksuar verën e Kosovës në shtator të vitit 2023. Këto janë vëzhgimet e mia, mund të jem gabim, por kjo është ajo çfarë po shoh në terren, sepse në fund fare një subjekt politik që regjistrohet në gjykatë, jo në KQZ, pra KQZ-ja ngjan më shumë si manovër, se është gjykata ajo që e vendos, apo jo? Kjo është një argument me cilin do të mund të pajtohesha, duke qenë se nëse do të kishim një situatë ku prokuroria do ta kishte në mendje mbrojtjen e interesit të Republikës Kosovës. Nëse do të kishim një prokurori tamam cilësore dhe që funksionon për mbrojtjen e shtetit të Kosovës, atëherë do ta fajsoja Lëvizjen Vendosje si lëvizje pse po bën manovrime procedurale dhe nuk po shkon në veprime të drejta, pra deklarimin e një organizate politike si organizatë terroriste, duke qenë se kanë ndërmarrë veprime para ushtarake për të përpjekur për të aneksuar verën e Kosovës. Mirë po, kjo është situata. Ju e dini shumë mirë që përgjegjësia penale është individuale, pse duhet bësh me faj të gjithë subjektin politik kur një person mund marrë pjesë në këtë akt? Se njëta gjë vlen edhe për agjenturën. Kur shohim një person, kur përgjegjësia penale është individuale, jo e të gjithë organizatës. Kemi të bëjmë me një organizatë politike e cila vazhdimisht takohet e konsultohet me Beogradin zyrtar për çdo veprim politik në Republikën e Kosovës. Kemi të bëjmë një organizatë politike e cila nuk e njeh Republikën e Kosovës. Kemi të bëjmë një organizatë politike e cila vazhdueshëm ka qenë dhe mbetet e përkushtuar për ta minuar dhe destabilizuar Republikën e Kosovës në një përpjekje finale për ta vën Kosovën nën thundrën e Serbisë. Kjo nuk është çështje e përgjegjësisë individuale, kjo është çështje e agjendës politike të Beogradit zyrtar. Përgjegjësia penale është individuale apo jo? Nuk jam ekspert ligjor për të dhënë komente të tilla. Dakor, po është individuale apo jo përgjegjësia penale? Është verifikueshëm e qartë që lista serbe është organizatë politike, departamenti Beogradit zyrtar për ta minuar, destabilizuar Republikën e Kosovës në një përpjekje për të krijuar rrethana të përshtatshme. Pse një kushtetuta e Kosovës? Pse nuk shkon bëhet një ndryshim kushtetutë në kuvend për shembull? Është njohur, njihet nga kushtetuta e Kosovës që ky subjekt garon
mbi këtë kuadër Kushtetuta e kushtetues. Kosovës u njeh të drejtën minoriteteve për të garuar me parti politike në procesin demokratik, por nuk e njeh listën serbe si listë serbe, si emër dhe mbiemër. Kushtetuta e Republikës Kosovës njeh vetëm të drejtat e pakicave minoritare për të marrë pjesë në procesin zgjedhor demokratik. Dhe pikërisht ky është problemi. Çdo veprimtari e listës serbe është antidemokratike dhe antikushtetuese. Po pse partitë e tjera serbe nuk janë antidemokratike dhe antikushtetuese? Të paktën unë si gazetar nuk kam vëzhguar zhvillime të tilla antidemokratike dhe antikushtetuese të partive të tjera serbe. Edhe pse mund shkojnë në Beograd për shembull për të marrë këshilla. Nuk kemi informacione të tilla. Nuk ka informacione. Ndalemi pak tek Po ajo që sigurisht, thonë çdo parti aleatët. politike që vepron në Kosovë dhe shkon në një shtet tjetër, sidomos shtetin armik të Republikës Kosovës, që këtë rast është Serbia zyrtare, për të konsultuar për veprimet më të tjera shumë politike, nuk duhet të certifikohet për marrë pjesë në procesin zgjedhor në Kosovë. E qartë. Si e sheh atë që thonë aleatët tanë amerikanë që kjo që bën vetëvendosja cënon stabilitetin? Qëndrimet e disa prej ambasadave perëndimore në Kosovë janë kontraverze vazhdimisht. Ato kanë qenë kontraverze edhe në rastin kur Serbia zyrtare kishte ndërmarrë veprim për të mbështetur operacionet e listës serbe për të përpjekur për të aneksuar veriun e Kosovës. Kështu që nuk jam as pak i habitur. Po, kjo është ushqim për të reaguar, duke qenë se veprimi i përpjekjes për të larguar listën serbe nga certifikimi për të marrë pjesë në procesin zgjedhor në Kosovë është veprim procedural. Ndërkohë që do duhet të ishte veprim politik, veprim i përmbushur me procedura tjera ligjore, që siç e thash rastin e prokurorisë. Po fatkeqësisht prokuroria është e komprometuar në Republikën e Kosovës. Ka shumë institucione që janë të komprometuara në Kosovë, sepse del prokuroria, dalin agjenturë serbe e cila infiltrohet në sektor të tjerë. Është ka që infiltruar Kosova nga agjentura? Fatkeqësisht është për 20 vite kemi pas një leadership i cili përveç se ka plaçkitur Republikën e Kosovës deri në kock, sa që nuk kanë pasur më çka të plaçkisin, ata edhe sistematikisht e kanë ndihmuar instalimin e Republikës së Serbisë dhe pushtetit e saj brenda Republikës Kosovës. Deri në atë rast sa ku kemi ish presidentin Hashim Thaçi ka emëruar agent të shërbimit sekret serb si këshilltar të tij në zyrën prezidenciale. Kjo është për të imagjinuar çfarë mund njeriu të imagjinonte ndonjëherë në kohën e pas luftës në Kosovë. E kuptoj. Ndalemi pak tek ajo që ju e njihni mirë faktikisht, situata ajo çka po ndodh në frontin e luftës në Ukrainë, kur keni qenë për herë të fundit. E paranjërsisht çfarë po ndodh në vijën e frontit për të kaluar për bisedimet. Çfarë keni parë ju me sytë tuaj? Ajo çfarë është duke ndodhur në vijën e frontit, Ukraina është duke deportuar brenda territoreve ruse me operacione klandestine, duke sulmuar caqet e logjistikës me vajra motorike të makinerisë ushtarake të Rusisë, gjithashtu duke i sulmuar edhe kazermat ushtarake dhe fabrikat e municioneve. Në anën tjetër, ajo çfarë është më e fundit është zona e Pokrovskit që është në lindje të Ukrainës, që ka qenë fushë betejë e ashpër gjatë kësaj vere kur unë isha atje, tani më është humbur. Kemi parë materiale të dokumentuara që dëshmojnë se është humbur, gjithashtu kontaktet e mia personale me komandantë të ndryshëm të batalioneve të ushtrisë ukrainase ma kanë konfirmuar që e kanë humbur Pokrovskit. Ka rëndësi strategjike Pokrovskit? Sigurisht, sepse nëse në momentin e marrjes së Pokrovskit tash rreziku është për ta humbur edhe Dnipron. Dhe sapo ta humbin Dnipron, mund ta humbin Khersonin dhe pastaj do të rrethohet Zaporizhja, që është zona ku Ukraina është duke mbajtur fushë betejë në një përpjekje për ta rimarrë pikën nukleare të centrali bërthamor në Zaporizhja. Dhe në momentin që humbën këto, një pjesë jashtëzakonisht e madhe e lindjes do t'i shkojë. Vudi, amerikanët e kanë çuar qendrën e vëmendjes në Kremlin, po tentojnë të gjejnë zgjidhjen në Kremlin për luftën. Evropianët po zhvillojnë takime të ndryshme Londër, Paris, Berlin, por nuk po dalin me një zë të vetëm për të thënë se cilat janë vijat e tyre të kuqe. Çfarë po ndodh realisht? Rusët thonë këto që kemi marrë janë tonat. Tani ulemi dhe fillojnë bisedimet pas kësaj pike. Çfarë po bëjnë amerikanët dhe evropianët? Mendësia e politikës amerikane nuk është më politikë, është biznes. Dhe këta dështojnë të kuptojnë se strategjia e Rusisë nuk është biznes, është politikë. Është strategji e zgjerimit territorial dhe ndikimit të zonave ekonomike më pastaj, nëpërmjet kontrollit dhe zgjerimit territorial. Dhe evropianët janë duke kuptuar këtë, prandaj nuk janë duke lëshuar pe. Kjo është situata. Ndërkohë që amerikanët me presidentin Trump në krye
e kanë humbur rrugën. Çfarë kanë dorë evropianët? Janë duke shpresuar që mund t'i blejnë rusët me para. Duke propozuar atë dhe këtë marrëveshje multibilionshë, jo ide tregtish, jo nxjerrjesh pasurive, burimeve nëntoksore, kështu me radhë. Këta nuk janë duke kuptuar politikën e Rusisë. Prandaj Rusia po i luan ata sa në këtë pikë, në atë pikë, ndërkohë që po blen kohë dhe po vazhdon të ngrisë intensitetin e operacioneve luftarake për të marrë më shumë territori ukrainase. Trumpi ka thënë kjo nuk është lufta ime. E ka thënë që në fushat. Evropa thot tashmë që digjocënohet arkitektura jonë e sigurisë. Çfarë po bën Evropa atëherë për të vënë kushte për Rusinë? Evropa është duke përgatitur për luftë. Londra zyrtare i ka urdhëruar spitalet që të përgatiten për luftë. Parisi zyrtare i ka urdhëruar spitalet që përgatiten për luftë. Gjermania është duke përgatitur për luftë, është duke armatosur, është duke prodhuar armatim me pandalim, dhe është duke blerë armatim pandalim. Ka veprime të cilat nuk janë të dukshme, por Evropa është duke përgatitur për luftë. Ne shohim përgatitjen për luftë kur shohim zërat buxhetor. Në zërat buxhetor këto nuk po kreditojnë kaq shumë për luftën. Si mund përgatitesh për luftë me një ekonomi që është ekonomi luftës si Rusia? Jo gjithmonë zërat buxhetor janë publik, por ajo çfarë ne mund ta ndjejmë si qytetarë të thjeshtë është se jeta bëhet përditje më shumë më e shtrenjtë. Dhe ka një arsye të lartë për atë. Kjo që tha pak më herët Mark Rutte, shefi i NATO-s, që vetëm Trumpi e zgjidh këtë punë. Beson që vetëm presidenti Trump e zgjidh këtë çështje? Unë nuk besoj se presidenti Trump do të sjellë një zgjedhje lidhur me këtë. Presidenti Trump nuk ka asnjë pikë kredibiliteti për zgjidhur procesin e luftës së Ukrainës, luftës së Rusisë në Ukrainë. Presidenti Trump është i kompromituar në sajtë të shumë informacioneve dhe ulëmtimeve që janë botuar ndër vite. Përveç që është i kompromituar edhe nga aspekti i strategjisë politike, ai njeri nuk ka aftësi për të zgjidhur këto probleme. Po kush ka në Evropë aftësi për të zgjidhur? Tani për tani, establishmenti evropian që është duke punuar në këtë drejtim, janë duke përpjekur të përgatiten lidhur me këtë, sepse është historia na ka dëshmuar që despotët si presidenti Putin shpesh herë mund të merren vesh vetëm me gryk të pushkës. Dhe kjo është ajo që Evropa është duke përgatitur. Qartë, ky është parimi i Chamberlainit, i hershëm, i Mniut e tjerë, po sot në Evropë. Fatikisht Chamberlaini është kush e ka këtë? Nuk përballet ai bëri një marrëveshje që më vonë Churchilli më vonë, tani kush është në Evropë ai që e ka këtë lloj fuqie që ti dal përballë Putinit? Se Trumpi nuk po i dil ka dot. Unë nuk mund t'jap koment me këtë. Nuk ke koment. Falenderoj që të kisha në studio. Lutem shumë.